Me bo konkretisht këta. Në nivelin e sigurisë, po diskutojmë një temë që nuk është diskutuar shumë publikisht. Për herë të parë, Ministrinë e Kosovës, është ndryshu sistemi penitenciar, sistemi i burgjeve të Kosovës. Është ndryshu kodi penal, është ndryshu kodi procedurës penale. Kam pështu njerëz dhe janë arratis. Është ndryshu vendimi i Ministrisë së Drejtësisë për trajtimin e të burgosurve. Ju ka mundësu personave të dënum deri në 10 vjet, apo që ju kanë metë edhe 10 vjet dënim për krime të rona me shkun në burgjë sigurisë të ullë. Është rëziku siguria publike që të arë të posovë. Po që të tema, për thamë, shka keni ndiku për pas pjesës që e thatë jo, komisionet e timura dhe që i keni shkun gjukatë. Që të, sa keni bo dhe sa keni pas impact. Po, s'ke pas e bo, s'ke mund të shku me i morë. Në perspektivën që shëshohim na. Dhe më thënë, jashta nga politike, e shojmë kështot. Në fundi më shku që shkoj ke vetë vendosja, po shamë dhe gjyke filan jo, so ministrin në kafe të najt me të pi kafe shum, me familje të vetëm. Ma shumë në opinion ju ka ngulli dikuj, për shamë një aksion atje, që ka dola të ka shku në automjetet të qeveris, për shamë të azojmë për... Ajo është simbolik e lezeshme. Ajo është simbolik e lezeshme. Jo, kja që për tu të jeshtë shumë një që keni bo. Por, më si të garantoj zëndi Shumaku, garantoj zëndi Shumaku, garantoj në ty sonte, që të më si shku që ato 15 ligje në gjukatë kushtetuse, të garantoj sonte, që demokracia në këtë vani shku në rëzikume. Të garantoj sonte se edhe fjallin që i kështë fund që tu të kishin orë të shpia me polici, të kishin orë të biznesi me polici, kishin orë të puna me polici. Edhe piqivri dhe tjera, po këta kënë pas një shumicë matë madhe, edhe jenë mundu ma shumë, po, unë për thamë, së ty nëse jeni shumë komat me qëto që kini bën regullë është. Jo, më gjithmonë mund të bën ma shumë. Unë e kumë po që opozita nuk kanë rri, në ashtë edhe përshkakt rezultatet edhe asaj goditjes madhe, që pësu në 2021 në zgjedhje, nuk kanë rri më këndirë. Tash. Qëva keme një situatë tre, tani gjithë janë provuar me qeverisja, po? Tash, po. Qka konkretisht fokusi në 2-3 pika që keni me pas, edhe që, dhe me thanë, mu vrejtë o vla. Po. Se tash, nëse i thu ti 20 pika qytetarit e intereson 2-3 projekte, çka ka më bolë të kë? Edhe më ja. Çe po ti japi 3 fushat kryesore.